unë mendoj se është në konsekuencë të zhvillimeve dhe qëndrimeve të mëparshme. Kur është në qartësisht që Rama është armiku i votës lirë. Po. Është katrusi i votës lirë. Pra, ne si Parti Demokratike nuk mendojmë dhe nuk gjykojmë asnjëherë, s'kemi thënë që mund të mendohet, mund të imagjinohet të merret pushteti jashtë votës lirë. Të merret pushteti nga lëvizje popullore. Lëvizjet popullore janë për të goditur regjimin dhe për të bërë mundësi për të shkuar te vota e lirë. Dhe një nga elementet e rëndësishëm për shkuar te vota e lirë është që mos jetë Rama në krye të qeverisë kur do të votohet, pra të ndiqet një praktikë siç ndodh në Maqedoninë e Veriut pa kohë përpara. Ajo në Maqedoninë e Veriut është e parashikuar dhe në vende të tjera është parashikuar në kushtetutë, zotë Sheu. Nuk është kërkesë e partive politike. Mblidhuni në parlament, bini dakord, hajde të bëjmë që para çdo zgjedhje. Po, në kushtetutë është parashikuar dhe vota lirë e qytetarëve. Po. Edhe demokracia dhe respektimi i drejtësisë nuk është respektuar, nuk është parashikuar në qytetut kushtetut burgosja politike liderit të Partisë Demokratike, kryetarit të opozitës. Dhe as nuk është parashikuar në kushtetut ndjerja e jashtëligjit të PD-s, siç u kërkuar të bëhet deri pak kohë përpara duke tjetësuar emrin, simbolet, çdo gjë. Realisht ishte një tentativë për ndjerja e jashtëligjit të Partisë Demokratike që dështoi, nga që dështoi për dy arsye, nga Sali Berisha dhe nga rezistenca e njerëzve. Tashmë ne jemi në një situatë që atë problem të madh e kaluam, Partia Demokratike është legale, është konstituuar, është një parti që edhe zyrtarisht në fund detyrua të pranohet, që Berisha është kryetari i kësaj partie. Tashmë ne kemi dy elemente, kemi një element, kryetarin e partisë burgosur. Pra kemi regjimin që bën që ka krijuar një represion të madh me opozitën. Dhe këtu kërkohen dy elementët, kërkohet lirimi i kryetarit të opozitës dhe pastaj garancia për të shkuar në zgjedhje të pa prekshme nga qeveria, që është qeveria teknike. Nuk ishen, nuk ka qenë kushtetut nuk janë sa shumë gjëra, nuk është asë represioni i regjimit, por që pëndodhë. Prandaj, çdo gjë kërkohet si pas situatave që paraqiten, kjo është realiteti. Mi, por nëse nuk arrije qeveria teknike, qëfar do bëne? Shiko, çdo gjë do diskutohet hapasapi. Çdo gjë do diskutohet. Jo, sepse kur niseni, në parimisht, si duhet funksionoj një aksion? Qofsha unë i gabuar, nuk kam bërë një aksion politike. Një aksion thotë, ne kërkojmë të arrim të gjë. Nëse nuk arrim, ne do bëjmë, e kemi edhe planin B, edhe planin C. Ja u them ju. Jo, dakord. Një aksion funksionon në bazë të presionit që bëhet për të realizuar aksionin. Po. Dhe u mendoj që ajo e dieshmja, një pjesëmarrje që madhe, masive ishte edhe një presion politik, qytetar, okay, që bëhet për të realizuar. Por nëse nuk realizohet, cili është plani i Partisë Demokratike? Ajo do shkohet hapasapi. Pra nuk e keni një plan? Plani zhvillohet hapasapi. Plane janë, por ama çdo gjë zhvillohet dhe të bëhet e dukshme hapasapi. Pra, për të shkuar dhe të rritjes presionit, qëllimi është të rritjes presionit. Metodat e rritjes presionit janë të gjitha të mundshme dhe të gjitha janë në tavolinë dhe shqyrtohen. Pra, është një presion në rritje për të arritur. Unë mendoj se objektivi parë i madh është lirimi i Zotit Berisha, që është burgosë politik. Dhe pikërisht për të goditur procesin zgjedhor. Pra për ju më rëndësishme është të lirohet Berisha se qeveria teknike, pra po lirohet Berisha, pastaj gjithçka është e zgjedhur. Të kështu thatë, për mua më rëndësishme është lirimi Berisha, thatë. Një sekund, mirë, ja, e apo ja them unë, për mua prioritar është lirimi Zotit Berisha, që zë da dini mendimin tim personal. Mi, nëse Rama ju thotë, o lirimin e Berisha, o qeveria teknike, këtë është zgjedhur ju? Po, e para nuk shtrojnë shqyrat. E di. Por kërë fjala, një sekund, kërë fjala e lëvizjes të Partisë Demokratike është rezistenca dhe i burgosit së lideri. Se shiko, çdo parti politike, ku burgoset lideri, dy janë elementet kryesor që mund të ketë e të represionit me një forcë politike. Ndjerja e jashtëligjit e saj, që dështoj, dhe dyta burgosja politike lideri. Pra, unë mendoj që një forcë politike që nuk reagon me gjithë forcën e saj, kundër burgosjes politike të liderit nuk meriton të ekstoj, që të ati shmenimin. Është kulmi i represionit në një forcë politike mbas nxjerrjes së gjithë forcës politike. Pra, kjo është pika kryesore. Qeveria teknike, padyshim, është një element teknik, një element regulator i zgjedhjeve, një element garantues i zgjedhjeve për të bërë që Rama mos fusi duart në procesin zgjedhor. Janë të lidhura bashkë, padyshim që janë të lidhura bashkë, të gjitha lidhen me lëvizjen popullore, se këto nuk mund të realizohen, unë mendoj, me kërkesa, me predikime, predikuse, por jam i bindur që mund të realizohen vetëm me lëvizjen popullore. Prandaj unë thash, termi lironi Zotin Berisha është term që nuk duhet përdor më. Duhet të thënë do lirojmë Zotin Berisha. Të lirojmë Zotin Berisha.
jo do të lirë, se asë njerë regjimi nuk do lirojnë me të shirë Berishën, pa një presion të madhë popullorë. A, zëshë, duke ndalur dhe një tjetër tem që me to një analizë, ndoshta edhe më gjërë, se sa protestat, cilë për të shimë ka hapsirën e saj. Partia Demokratike, mund të vinë pushtet me Sali Berishën, kandidat për kryeministër, jo kryetar partia? Sali Berisha është kryetari partisë. Për kryeministër flasje. Kryeministër. Do ta zhvilloj. Sali Berisha është lideri opozitës shqiptare. Sali Berisha është personi i cili realisht gjeneroi edhe këtë lëvizje të madhe që prej 9 shtatorit të vitit 2021. Pra, Sali Berisha është kryetari PD-s. Që të gjitha diskutimet që po bëjmë, kam ndjekur disa diskutime, them të drejtën disa gjëra. Kush do jetë kryeministri, me 100% e Partia Demokratike për si figurë kryeministrore. U mendoj se Partia Demokratike duhet paraqitet, do të paraqitet dhe nuk ka si të ndryshe si figurë qendrore në fushatën zgjedhore me Sali Berishën, sepse ai është kryetari i Partisë Demokratike. Të gjitha diskutimet e tjera bëhen o nga njerëz që nuk kuptojnë asgjë nga politika, pamësh se mund të jenë në politikë, por nuk kuptojnë si funksionon politika reale dhe demokratike. O nga njerëz pasaj të cilët duan të rinisen nga arsyet e tjera, nga qëllimet e tjera. Pra, o nga ignoranca politike, o nga qëllimet e tjera. Në çdo parti politike demokratike, të madhe që është Partia Demokratike Shqiptare, funksionon një mekanizëm. Partia paraqitet në fushat me kryetarin e partisë. Dhe kryetari i partisë, në rast fitore, është kryeministri i arshëm i partisë. I pari, i qeverisë. Kjo është... Çfarë? Në 2001-shin e kujtoni besoj. Nuk ju ndoqa. 2001-shin. 100? Vitin 2001. Po. Partinë Demokratike. Po. Kë kishte kandidat për kryeministër? Po. Berisha. Nuk ka qenë Zoti. Ka qenë Berisha. Nuk ka qenë Zoti Bode? Asnjëri s'ka qenë ndonjëherë tjetër. Kryeministri nuk mund të jetë ndryshe. Unë nuk e kuptoj ndryshe politikën, sepse është kryetari i partisë, që është motori i partisë, që është njeriu më i përkrahur, është simboli i partisë, është simboli i luftës së partisë. Dhe është fundit ai që mande përgjegjësit. Të bësh të tilla, të kërkosh të tilla artifica, mua do të thotë, për mua do thotë që mos kuptosh nga politika ç'është politika. Apo që mos kuptosh, apo që duash mos kuptosh ç'është politika. Pra, ne kemi kryetarin e partisë, Sali Berisha. Dhe të bësh një diskutim, qenën e tij si lider fushatës elektorale që vjen, absolutisht është për mua një ignorancë politike apo një keqdashje politike. Të dyja, një nga të dyja. Dhe prandaj ja një sekond. Ka qenë kandidati Ivan Bodo, nuk ka qenë Sali Berisha, okay? Jo, nuk ka qenë. Okay. Në Sali Berisha që ofi. Mirë. Në rregull. Dhe së dyti, ja një sekond. Udhëheqja është tjetër gjë. Jo. Kryetari, ai që udhëheq fushatën, vetë kryeministri. Mos kërkojnë artifica. Por nuk është artifica fakt. Ivan Bodo ka qenë kandidat. Pra, un po ju them këtë gjë. Pse Rama ka izoluar ka burgosur politikisht Berishën dhe jo për shembull dikë tjetër i sot për mendemra, sepse Berisha është ai forca e madhe e PD-s. Berisha është motori i PD-s, është kryetari i PD-s, ai ka marr votat. Nuk mund të ndodhi ndryshe. Kush mendon që mund të ndodhi ndryshe, gabon rënd. Pra kërkon një çdo veprim i tillë i cili kërkon të ndryshojë këtë situatë, këtë gjendje, do vetëm kërkon të dobësoj PD-n ose thash është ignorant politik. Pra, është një rregull i artë në politikë. Kjo gjë. Dhe Rama prandaj godet Berishën, izolon Berishën, burgos politikisht Berishën, krijon proceset pa qëna, përdor drejtësinë si një mjet vrasës për të drejtësisë, për të izoluar Berishën, sepse nuk do që Berisha dhe kërkon ta shmangi nga leadershipi në terren i fushatës. Dhe kjo është problemi. Dhe prandaj ne duhet dalim, do të luftojmë në këtë periudhë në mënyrë të plotë, të qartë, të fortë, energjike, të lirojmë Sali Berishën. Nuk ka motiv tjetër për ne sot. Po mirë, Zoti Sheu, tani përballë kësaj situate ku Sali Berisha është në i arrestuar politik, thoni ju, o për mua është arrest shtëpie, pastaj ngjyresa politike apo jo, nuk më takon mua ti bësh pjesa juaj. Është i arrestuar, arrest shtëpie. Është ndonjëra nga SBA-ja, është ndonjëra nga Mbretëria e Bashkuar me vendim të tjetër vendim së fundmi. Tani si mund të jetë kryeministri një vendi një person që është ndonjëra? Po ju pyes, pra kryeministri i vendit tim, këtë do takohet kur të jetë kryeministër? Do takohet me të gjitha atë liderat e rëndësishëm të përfshirë edhe me liderat e shtetit.
Po si. Emra nuk kam pse të bëj. Po si, si do të takohet kur ata thonë ne nuk takohemi me Longratë? Pse duhet jemi të bindur? Ku ku e bazoni ju bindjen? Jo, ja po ja them ju që gjërat sqarohen, gjërat lëvizin, e vërteta del në shesh. Dhe e vërteta del në shesh nga vota e njerëzve. Vlerësuesi më i mirë i asaj që paraqet çdo individ është vota e njerëzve, ta dini. Nuk ka gjykat më të mirë. Nuk ka vlerësues më të mirë, nuk ka peshore. Zoti Sheu, Amerikës nuk i intereson fare se çfarë intereson tini fare. Tini të bindur, tini të bindur që jo. Me këtë tezë, do të thëni që po na votohen shqiptarët e Amerikës do të heqin Longratën. Tini të ditur, tini të bindur që intereson shumë, e do të interesoj shumë. Okej. Tini të bindur që kjo është një mejgullnaje e krijuar artificialisht dhe që do të kalojë dhe do zhduket dhe gjykatë si më i mirë për gjykuar një personalitet është vota e qytetarëve. Nuk ka gjykatës tjetër. As brenda Shqipërisë, as jashtë Shqipërisë. Çfarë do bëni ju nëse, okay, zgjidhet Sali Berisha dhe Amerika nuk e heqë Longratën. Ju përja po ju kërkoj një qendrim tuaj, meçi po bëni ne të bindur. Ju vetë si Tritan Sheu, nëse kjo ndodh. Dhe Amerika nuk e heqë Longratën. Çfarë do bëni ju? Shiko, e para ne nuk mund nisesh me në qoftë serra. Po nisemi edhe në edhe unë të po them në qoftë se fitoni ju. Një sekond. Meqen nuk nisem politikën nëse atëherë mos e bëj fare të mohbet. Jo, nuk nisesh. Se edhe ju protest për të me dem për të dalë për të fituar e keni protestën pra. Me nëse ne dalim protest nëse do ashtu. Nëse populli shqiptar, nëse elektorati shqiptar do t'i japi votën Sali Berishës, t'jeni të bindur që edhe të kryeministri i Shqipërisë do të përfaqësojë Shqiprinë në Shqipëri, në qeverinë shqiptare këtu dhe kudo në gjithë opinionin ndërkombëtar. Për të tjeni të sigur të gjithë bashku. Dhe nuk do ketë asnjë kufizim, sepse beshoria... Nga e keni ju këtë sigurim, zotë Sheu, këtë po e pyesim, të që ta dim dhe në të baktë, nga e keni ju sigurim? Ja u themun, nga regullat e demokracisë. Cilës demokracisë? Demokracia e vërtet është vota e lirë njerëzve. Po, dakord, po... A i që më është vetë... Zotë Berisha, a është pavur në grata për si minua si demokracisë? A tërë cilës demokracisë të besoj? A i që merë votën e lirë të njerëzve, është a i që meriton atë vënd dhe që respektohet nga të gjithë pra vënd që merë me votën e lirë. Pa tjetër, e dakord me ju? Kjo është një temë principiale, e pa diskutushme, dhe çdo kërkes për ta futur këtë gjë të diskutim në për labirinte, është një kërkesë, është një, apo është tentativë, është e gabuar, nuk është kërkesë, po tentativë. Është tentativë e gabuar që bie ndesh me parimet e demokracisë në politikë. Çdo lider matet me votën e qytetarëve të tij. Patjetër, po, tu jam dakord, në vendin e tij, dhe tu jam, jo, këtu jam dakord me ju, jam totalisht dakord zoti Sheu, ju jatë drejt, në vend, po, është vota e qytetarëve. Por aty jashtë nuk i intereson fare, ai e ka personale me individin fjalë. Qofse jeni dakord me mua, mbyllet tu diskutimin. Jo, nuk mbyllet tu, zotë Sheu. Jo, çdo lider matet në vendin e tij. Një sekond, zotë Sheu. Çdo lider matet në vendin e tij, me votat e vendit të tij. Të tjerët kanë tjetër kandar matës për të tjerët. Pra, jo, kandar shqiptar nuk është i njëjti për gjithë. Po. Unë respektoj mendimin e ndryshëm, ju kërkuat mendimin tim dhe thash mendimin tim. Matësi, integriteti të çdo politikani, i roli që do ketë çdo politikani, i pozicioni që do ketë politikani, është vota e elektoratit tim. Në momentin që elektorati i jep votën, ai është i respektuar për postin që do ketë në vendin e tij dhe padyshim kudo në botën demokratike flas. Dhe t'jeni të bindur që të ndodhi kështu. Berisha do marrë votat e qytetarëve, Partia Demokratike do marrë votat e qytetarëve, dhe Berisha do tjetë, pa dyshim, kryeministri i Shqipërisë, i respektuar brenda dhe jashtë Shqipërisë. Ashtu si është si personalitet i respektuar, pavarësisht nga disa mjegunaje, të cilat unë e thash dhe i thash qartësisht, janë krejtësisht të kalueshme dhe do kalojnë. Por, matësi, peshorja, gjykatësi më i mirë për çdo politikan është vota e elektoratit të tij.